pas dekadave të provave dhe gabimeve, elementet për lëvizjen urbane të bicikletave po bëhen më së të qarta. Në këtë fillim dekade, planifikuesit të qyteteve evropiane po ndeshën me bllokimet e trafikut, ndotjen e ajrit dhe sfidat e tjera të urbanizimit. Mjetet tradicionale të transportit si rrugët dhe parkimi, megjithëse vijnë duke u zgjeruar në mënyrë që të lehtësojnë trafikun dhe parkimin e ngjeshur, ngelen zgjidhje me afat të shkurtër, ndërkohë që përkeqësimi i ndotjes dhe emetimeve të karbonit ka nevojë për një zgjidhje shumë më afatgjate. Kështu, në Paris është vendosur të përdore 20.000 bicikleta të shpërndara në të gjithë qytetin, në ndalesa metroje dhe vende të tjera të përshtatshme për të zgjeruar shtrirjen e sistemit të transportit publik dhe për të siguruar mundësi transporti të lirë, të shëndetshme dhe për udhëtime të shkurtra. Dikur, përdorimi i bicikletës në Shqipëri gjatë periudhës së sistemit komunist u imponua nga situata e vështirë ekonomike. Të gjithë qytetarët përdonin bicikleta për të lëvizur brenda qytetit apo për të shkuar diku në rrethinat e tij. Bicikleta ishte mjeti më i përdorur, pasi vetëm elita politike mund të lëviste me makina. Bicikletat vinin kryesisht nga Kina, të cilat ishin më të përhapura, shumë cilësore dhe solide. Nga Kina vinin pjesët e bicikletave dhe montoheshin në Shkodër, për të shpëndarë më pas në dyqane. Megjithëse çmimi ishte i shtrenjtë, pothuajse një pagë mujore, sërish kërkesat ishin të shumta, aq sa njerëzit rrinin në radhë dhe shtyheshin për të blerë një bicikletë. Mjafton të rikujtojmë parkimin e bicikletave rreth stadiumit që mban stafa në ditët e një ndeshje futbolli, për të kuptuar se ç'shpesh mbante ajo në transportin ton të varfër. Madje kishte nga ata që në raste të veçanta e përdorin bicikletën edhe për të ardhur nga Durrësi apo edhe nga Shkodra. Shkodra ishte qyteti model i transportit ekologjik. Në maj 1981, autori Agim Pacura shkruante: është llogaritur që në rrugët kryesore të qytetit nga ora 6 të mëngjesit deri në orën 18 të darkës, në çdo seksion të rrugëve qarkullojnë rreth 1000 bicikleta në orë. Kjo është arsyeja që shkodrësi thonë qyteti i bicikletave. Rrethi ciklistik i Shqipërisë ndër më të vjetrit në Europë. Është fakt, madje i konfirmuar në Kongresin Botëror të Federatës Ndërkombëtare të Ciklizmit. Pas rrethit ciklistik të Francës, njohur me emrin Tour de France, që vitin e kaluar festoi 100 vjetorin e tij, rrethi ciklistik i Shqipërisë i këtij sezoni, që pritet të startojë së shpejti, është i 63. Kështu pra, pas Francës dhe Italisë renditet Shqipëria. Në një çast të tillë, nuk e se si të mos sjellësh ndër mend figura të shquara shqiptare: Jonus Gjilbegu, Bilal Agalliu, Besnik Musaj, Agim Tafili, Agron Tafilica, që të gjitha figurat të shquara të këtij sporti burrëror, që ndër vite i kanë përshkruar mbi pedale pëllëm për pëllëm rrugët e Shqipërisë, nga Veriu në jug e nga Lindja në Perëndim, duke lënë gjurmë të pashlyeshme e duke bërë epokë. Po sot, këto vitet e fundit, numri përdoruesve të këtij mjeti transporti është ulur ndjeshëm. Janë të rradhë dhe shumë të pakët në numër ata që kanë dhe përdorin bicikletën si mjetin e tyre për transport. Ndërkohë që ka vetëm pak muaj në Tiranë që programi alternativave sociale stimuluese ka marrë një nismë shumë domethënëse dhe të nevojshme. Qindra bicikleta në Tiranë u japin liri në lëvizje kryeqytetasve. Ka pak muaj që keni marrë një nismë në Tiranë me Ecovolis, me bicikleta. Çfarë mund na thoni, si lindi e gjitha kjo? Ideja lindi nga nevoja për një lirinë lëvizje. Dhe në qytetit Tiranës është shumë i vogël për të bllokuar me orë të rënë trafik, është shumë i vogël për distancat cilat ne përshkruajmë çdo ditës, cilat janë bërë në një mënyrë të varur nga makinat. Do ka raste që shpenzon me orë tëra në trafik, ka raste që shpenzon me orë tëra për të gjetur vendet e parkimit dhe për të lëvizur në distanca të cilat shpesh me bicikletë janë mos përfillse. Organizata që unë drejtoj, e cila ka zbatuar dhe këtë program, është organizata PASS,
punon kryesisht me komunitetin në dobit mjedisi. Dan, si ide, si program, kjo është ideuar kohë më përpara dhe po gjeheshin teknikat dhe mënyrat më praktike për të zbatuar. Dan, është ende në një fazë eksperimentale për sa i përket zbatimit në teren, por është diçka që po vjen duke përmirësuar dita ditës, qoftë në shërbim, qoftë në cilësinë e biçikletave, qoftë në mënyrën se si njerëzit po e përqafojnë sinizm. Është diçka e cila është shumë trend të trind, po funksionon shumë mirë të brezi ri, është diçka e cila ka akoma për të përmirësuar përsa i përket infrastrukturës, biçikletave, korsive, qoftë stacioneve, qoftë biçikletave, por për Ballkanin, për rajonin, dhe për Shqipërinë është një nismë shumë e përparuar, është një nismë gati-gati e parakoshme, e cila është përfaqësuar dhe është rrokur për një herë nga shumë tri. Dhe është diçka e cila edhe ne na ka habitur te masë mënyra se si kjo gjë u bë e përditshme te një brez dhe te një grup mosh. Është diçka e cila ka nevojë shumë qoftë për aspektin shëndetësor të atyre që e përdorin, në duke organizuar jetën e tyre me një aktivitet sportiv gjatë ditës, qoftë në mënyrën se si ne investojmë dashi pa dashi në mjedis, në duke reduktuar përdorimin e makinës, duke reduktuar emetimin e gazrave, duke përdorur bicikletën, duke dhënë një model pozitiv në komunitet të lëvizjes, duke përhapur një shembull shumë pozitiv te njerëzit që na rrethojnë për mënyrën se si ne kontribuojmë për një qytet më të mirë, dhe unë kam besimin që dashi pa dashi do rikthehemi në një investim afatgjatë të mjedisit. Do në shpesh mënyra transporti si bicikleta apo alternativa tjera janë mënyra të qëndrushme, cilat në afatgjatë sjellin një përmirësim shumë të madh të cilësisë së ajrit, të cilësisë jetesës në qytete si Tirana. Do ishte me interes na tregoni diçka mbi mënyrën e organizimit, si funksionon? Në teren dinamika është e tillë që ka, si thua, ditë për ditë surpriza, ka ditë për ditë gjëra për të përmirësuar, gjëra të cilat janë mirë, dhe në momentin që ka startuar ka pas një boom të madh trinjsh të cilët kanë ardhur e kanë përdorur, qoftë për shëtitje nga liçeni, qoftë për të shkuar në shkollë apo në shtëpi, apo qoftë për dalë për të pirë një kafe. Është diçka e cila po funksionon për momentin me një stacion këtu te parku Rinia, po funksionon një stacion shumë mirë te parku i liçenit, në hyrje të parkut, dhe së shpejti do hapet me një stacion në rrugën e Elbasanit, e cila është një pikë kyçe lëvizje, dhe brënda parkut liçenit. Ideja është që me përmirësimin e infrastrukturës në korsive të bicikletave, me përmirësimin e infrastrukturës në shërbimit të stacioneve të bicikletave, kjo gjë të vi duke u shtrirë në çdo komunitet. Në çdo komunitet të ketë stacionin e tyre për të lëvizur, të funksionoj në zinxhir që mund ta marrësh bicikletën në një pikë A, ta dorëzosh në një pikë B, dhe distancat do shkurtohen automatikisht, do ketë një sër aktivitetesh shoqëruese për ndërgjegjësimin dhe për përdorimin në masë të bicikletave, që kjo të vi duke luftuar gjithmonë reduktimin dhe uljen e përdorimit makinave. Është diçka që po intereson shumë edhe organizatave mjedisore, siç jemi dhe ne, po intereson shumë edhe medias, jo vetëm kombëtare, po dhe shumë organizatave ndërkombëtare, të cilat janë kurioze se si Shqipëria arriti në kaq shpejt në këtë nivel, në të hapi sistemin publik bicikletave. Është diçka që me vërtet do ketë një vazhdimësi dhe një investim shumë të mirë në mjedisin e qytetit Tiranës. Keni gjetur mbështetje ndoshta nga organizata të tjera, nga institucionet e tjera? Kemi vazhdueshmërisht interes në mbështetje. Në organizata amerikane Pedal for Progress është organizata që na ka dhuruar bicikletat, dhe janë këto bicikletat cilat ne i kemi vënë shërbim të qytetarëve. Kemi një mbështetje nga bashkia për sa i përket infrastrukturës, mbështetjes së hapësirave të stacioneve dhe teknikave për përshtatjen e lëvizjes. Kemi dhe mbështetje të vazhdueshme nga vullnetarët tanë, nga njerëzit cilët punojnë ditë për ditë që kjo gjë të funksionojë dhe të ekzistojë siç duhet. Ka akoma për të përmirësuar, qoftë në pjesën e mbështetjes financiare, ka hapësira pasi kjo është një sipërmarrje me kostot madhe, qoftë financiare, qoftë njerëzore, por ka akoma, si thua, hapësira që kjo të vi duke u përmirësuar. Është diçka që po funksionon shumë mirë dhe jemi të sigurt që çdo lagje së shpejti do ketë stacionin e vet. Sot në 1 qershor ju keni menduar një aktivitet, i cili?
të mësojmë pedalojmë. I drejtohet kryesisht fëmijëve me një aktivitet si thua deri diku edukues, si të mësojmë hapat e parë të pedalimit, masat e sigurisë, kasketa mbrojtëse, krahët e pedalimit, diçka e cila është më shumë si thua pjesë e përditshme e nismave të Ecovolis. Për sa i përket brezit ri, pasi ai është investimi jonë më i qëndrueshëm. Sot, duke përdoru bicikletat e tyre, grupe me njerëz në të gjithë botën organizohen dhe pedalojnë për të mbështetur dhe advokatuar një sër çështjesh politike. Të pedalosh për transport, për të dërguar postën, apo për argëtim është një zgjidhje praktike në shumë shoqëri. Ndërsa, aktivizimi politik me bicikleta është përhapur më shumë në ngritjen e shqetësimeve që kanë lidhje me ngrohjen globale, kujdesin shëndetësor dhe varësin ndaj naftës. 11 qytetet më shumë i qësor ndaj pedalimit në botë janë Amsterdami, Portland, Copenhagen, Colorado, Kaliforni, Sydney, Trondheim, San Francisco, Berlin, Barcelona, Basel, por edhe në Tiranë. Bicikletat sot janë trendi dhe ekologjike.